Ish drejtori i përgjithshëm i Top Channel Ben Blushi ka qenë së fundmi i ftuar në emisionin e Arbana Osmanit Mirëmbrëma Yje, ku ka folur mes të tjerash edhe për marrëdhëniet në punë dhe Big Brother VIP. Moderatorja Osmani, një figurë kyçe e Big Brother VIP Albania, shpesh ka qenë në qendër të vëmendjes për marrëdhënien e saj profesionale me Blushin, sidomos për rolin e saj si prezantuese kryesore. Gjatë intervistës, Blushi zbuloi një prapasken rreth edicionit të Big Brother, duke konfirmuar se ajo e kishte mbështetjen e tij. Sigurisht ty, je më e mira në këtë format. Më vjen keq që nuk e prezanton Bigun. Ata doni Ledionin, por unë nuk pranova. Vura vetëm për ty dhe besoj se kam bërë gjën e dur, tha ai, duke theksuar rolin vendimtar të tij në emërimin e saj si moderatore. Megjithatë, dialogu mori kthes teksa Blushi e tha troç se ajo ka qenë pjesë e atyre që kanë krijuar një imazh negativ dhe agresiv të tij. Blushi u shpreh se njerëzit kanë frikë të punojnë me të, duke shtuar: "Nga miti që përhapni të gjithë ju, që unë jam një njeri shumë i egër, por unë nuk jam ashtu, por ju keni hapur një mit, edhe ti ke shërbyer për këtë punë. Shpesh, megjithse ke qenë një ndër të favorizuarat e mia, ju thoni jam shumë i keq, po hajde." Moderatorja e ndërpreu duke thënë: "Unë kam thënë që je arrogant." Blushi reagoi me habi: "Arrogant? Jam arrogant?" Në këtë moment, Osmani tregoi librin e tij përballë ekranit dhe deklaroi: "Lexoni këtë libër dhe pastaj do të më thoni, është apo jo arrogant. Ky është një nga librat më arrogant të shkruar në shqip." Blushi ju përgjigj: "Po më bën reklam negative", ndërsa Osmani qeshi e vë në siklet. Ky shkëmbim fjalësh i papritur në tonalitet u bë menjëherë një nga momentet më të komentuara të intervistës. Nëse klikoni mbi butonin subscribe, do t'ju shfaqen të gjitha publikimet tona. Ju ftoj t'i bëni subscribe kanalit, të pëlqeni videot dhe të lini komentin tuaj.